Akuzat të forta në drejtim të zëvëns komandantit të forcave detare Artur Meqëllarit të liruar nga detyra një dit më par me urdhër të Ministrisë Mbrojtjes ka artikuluar iqë deputeti i Partisë Demokratike Gjemal Gjungshi. Duke thënë se në vitin 2013 e larguan nga radhët e forcave të armatosure se përbën të rezik kombotar, Gjungshi kritikon të Ministret e Qeverisje Somajt se rikëthue në detyrë atë që e konsideron një të veseve. Me urdhër të Ministrit të Mbrojtjes u larguan nga Forcët Armatosura në vitin 2013 për veset e ti të shumta duke të cënuar sigurin komptare, duke të bashkëpunuar më ata shetë huaj u shtarak, jo antare të NATO së akredituar në Shqipëri, paleje të Ministrisë së Mbrojtjes, madje duke iftuar dhe darkuar në shtëpi. Pavarështës se ishte u shtarak me vese për të cilën dhe u lirua nga Forcët Armatosura, Ministri e mbrojtjes Mimi Kodeli e dashuruar me njëriun me vese në kundushtim me ligjin aktivizoi përsëri në radhët e forcave të armatosura, duke e mëruar si drejtor inspektimi në kabinetin e saj, më vonë dyshja Rama Kodeli e mëruar në Komisionin e Ndarjes së Detit, Olta Gjaqka e gradoj duke e mëruar de facto komandant të forcave detare. tare. Ma dje gjungë si shkone dhe motej duke e quetur me qolarin të merë dhe gjubë vënës të operatorve turistik A i bëndhiri që të nisin hetimet me njëherë për veprime dhe shkelje që si pas ti ka bërë në kryet të detyrët si zëvënds komandant i forsave detare me qolari. Por të kësa sot e që uan bashkëpuntor me ata shtete huaja dhe jo jotë natos dy vite më parë, kur partia demokratike dhe sali berisha e konsideronin spion në statusin i shefit të shtabit të përgjithshëm, Gjemal Gjumshi jep të vlerësimet më të larta për artur me qolarin. Unë personalisht nuk mbaj mënd që të kem ledzuar një raport apo informacion që Artur Meqolari ka bërshkelje të detyres apo bashpunuar ma agenturat të huaja, por si individ dhe si ushtarak, Artur Meqolari ka vlerësimet e mija maksimale, është i kualifikuar, kanë investuar shtetet e bashkurat të Amerikës, jashtë zakonisht për kualifikimin dhe trajnimin e ti. Artur Meqolari u lirua nga detyra një ditë më parë për shkak se planifikoj të kryen të një celebrim artese në anijen ushtarake.